se jam kurioz dhe të di se ne shohim në sezone të ndryshme. Për shembull, ka një sezon që fermerët ankohen për pataten, që po ju kalbet nuk ka treg, nuk është konkurruese me ato që vijnë nga importi. Një sezon tjetër, siç është kjo, shohim qepën. Çfarë ndodh? Atëherë me mënyrën apo me edukimin edhe të fermerëve se si çfarë duhet të mbjellin, se duket si në çdo fush ne shohim njëri tjetrin dhe pyetja jo është shumë e qartë dhe këtu është roli që lozin institucionet tona, pra që të orientohen fermerët. Po të marim shikojmë pataten sot, në korshë dhe qepën, ka qenë ndryshe para sa ditëve që qepa este më mirë dhe patatja pak më pak, sot patatja është me çmim më të mirë dhe qepa është me çmim shik më të ullët. Kështu që fermerët atje janë të orientuar dhe bëjnë një bilanc ku thonë një pjesë e mbjellin patate, një pjesë e mbjellin qep, pastaj një pjesë e mbjellin grur dhe misër. Pra bëjnë këtë qarkullim dhe për kulturat ka nevojë të qarkullojnë kulturat bujqësore sepse ne duhet merremi dhe me tokën, nuk duhet merremi vetëm me bimën, sepse ne duhet të ushqejmë jo vetëm bimën, duhet të ushqejmë dhe tokën. Pra qarkullimi bujqësor bën që të ushqehet dhe toka, pra të përmirësohet, të ajroset dhe të aktivizohen mikroorganizmat që janë në tokë. Plus perimeve që bëjnë me plera kimike që bëjnë fermerët, duhet dhe plerimi organik që ata e bëjnë shumë mirë. Pra orientimi dhe mbajtja e një raporti, po nuk është sepse ka një, ne dim, kemi një trend çfarë dhe sa sasi qep është prodhuar në Korçë. Sa është kërkesa e tregut të brendshëm dhe sa është kërkesa. Pra japim një orientim pavarësisht sa si përfaqe mund të mbillet me qep. Këtë gjë fermerët, prandaj kemi thënë që një fermerët duhet të ulen të bashkohen. Ç kuptim ka bashkimi? Bashkimi nuk ka kuptimin vetëm se do kthejmë kooperativat e dikushme. Por vetë fermerët, grupet e interesit, ule në tavolinë dhe bëjnë një bilancë të tyre. Pra ne vjetë mbollëm në Korçë 500 hektarë qep, 200 hektarë qep. Ne me këtë qep që mbollëm, patëm furnizim në tre kërkesa dhe nevojat, ne o kemi thënë sa është nevoja në tregut të brëndshëm, sa konsumohet, sa ekëm për eksport, pra duam të ruajmë sa parametra. Ne nuk mund të urdhërojmë që të themi që ti mbill 50 hektarë qep, 50 hektarë patate, 50 hektarë grur. Ne orientojmë për të patur një raport të drejt ose të shdrejt të tyre kulturave. Kështu që orientimi nga ne duhet që të jetë, ne nuk duhet të shfaqsohemi me këtë gjë, sepse kemi kryer të gjitha gjërat.